miqtë, mi përshëndetjen. Takohemi si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë të kontinentin evropian sipas Meteoal. Vjen ndikimi i qendrës ciklonare, duke kushtozuar vrenësira të shpeshta dhe rreshje shiu dhe her pas here në zonat jugore do të jenë edhe në formën e shtrëngatave. Ndërsa pasdita dhe mbrëmja do të sillin kthjellime të pakta në zonat bregdetare, por rreshjet do të mbeten përgjatë kufirit lindor. Temperaturat e ajrit do të ulen në mëngjes, por një rritje të lehtë do të sillin orët e mesditës, duke luatur vlerët ekstremale ditore nga 5 në 22 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë me një shpejtësi prej 28 km/h nga drejtimi perëndimor. Për pasoj, në brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 2 ball, po cilat do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme. Vlerat e ulta barike do të diktojnë kushtet e motit edhe për vendin tonë. Për pasoj, alternime kthjellimesh dhe vrenësirash të shpeshta do të dominojnë në territor, por më të dukshme do të paraqiten në zonat qendrore dhe në pjesën juglindore të vendit, duke gjeneruar edhe shira. Pasdita dhe mbrëmja do të sillin një shtim të vrenësirave dhe rreshjeve në të gjithë territorin tonë. Temperaturat e ajrit do të mbeten konstante në mëngjes, por një rritje të lehtë do të sillin orët e mesditës, ku vlerat minimale dhe ato maksimale do të priten të luhaten nga 6 në 22 apo 23 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë dhe mesatare me një shpejtësi prej 35 deri në 40 km/h nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim 3 ball. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit, edhe brigjet e Egjeut dhe deti i zi, do të vijojnë nën kushte të paqëndrueshme atmosferike, ku vrenësira të dhëndura dhe rrebesh shiu do të mbeten dominante. Ndërsa në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, do të dominojnë kthjellimet dhe vrenësirat e lehta kalimtare. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Bashkë ritakohemi nesër.